Shqipëria, sipas indeksit të lirive ekonomike të Heritage Foundation, publikuar së fundmi, renditet në vendin e 54 në botë nga më shumë se 180 të tilla. Shqipëria e përmirësoi totalin e përgjithshëm të pikëve me rreth 1.7 pikë, duke shënuar përmirësime të ndjeshme në lirinë e investimeve dhe lirinë e të bërit tregti. Gjithashtu, Shqipëria renditet e 25-ta ndërmjet 43 vendeve të rajonit Evropës dhe totali pikëve të saj është dukshëm mbi mesatarën botërore. Në renditjen rajonale, Shqipëria le pas vende anëtare të Bashkimit Evropian, si Greqia, Italia, Franca, Slovakia, Kroacia, Rumania, Bulgaria e tjerë. Shqipëria ka përmirësime të ndjeshme në 9 nga 10 lirit ekonomike dhe reformat e saj të shquara përfshin liberalizimin e tregtis, privatizimin, prezantimin dhe zbatimin e një takse të shesht kompetitive, përmirësimin e mjedisit regulator, inflacion të ullët dhe stabilitet monetar. Kjo është ajo se si shikohet Shqipëria dhe arritjet e saj nga think tanku më i shquar në botë për analizimin e lirive ekonomike. Por çuditërisht, jo nga qeveria shqiptare, e cila është përpjekur të mbajë larg syve dhe veshëve të publikut një raport që i bën nder Shqipërisë, por që në të njëjtën kohë një meritën e padiskutueshme të qeverisë më parshme të demokratëve në të gjitha këto arritje kolosale.